Përshëndetje, përpëgjë, onë sot kam vendosur të përgatisë pancake të shëndechme. Ashtë një recit mjaftë të shishme dhe mjaftë të shëndechme që onë shpeshe përgatiti. Sot kam vendosur që këtë pancake të përgatisë me banane. Në më thonë përbërja e brumit është, shumica është nga bananet dhe nga fruktet. Por edhe kjo recit nuk ka sheqer, do më thonë ashtë pa sheqer. Në vend të sheqerit, ndoj përdori 2 lugë mjalt dhe disa përbërës të tjerë. Pra, për përgatitjen e brumit, i përdori 2 banane, 2 lugë mjalt, është mirë mjalt atë jetë bio. Pasaj e përdori 1 lugë vaj, 2 vezë, që vezet më pari kam hjek nga frigoriferit dhe janë në temperaturë të dhomës, ja këto. Edhe gjysëm më gotë qumësht, që gjithashto është ngrohtë. E një lugë vanile, ekstrakt të vanilës, ju mund përdorni edhe sheqer vanile. Dhe për brom, nevojitet 130 gram miell, një lugë e vogël pluhur përpjekje dhe një lugë e vogël sodë bikarboni. Edhe pa humbur kohë, filloj me përgatitjen e recetës, është shumë e lehtë edhe shumë e shishme. Ja, kjo. Më thonën, une i përgatiti këto në blender. Spari. E marrë dhe i qëroj bananet. Bananet është mirë të kenë në gjyrë të kaftë, unë nuk i pata ku me ditë sa të pjekura. Përbojnë edhe këtu, nuk është se është problem. Më thot bananit i copton edhe i fut në blender. Pastaj i aqesim vezet. Dy vezë, ja qesim me mjaltën, dy lukë gjellë dhe mjaltë, banonet janë mjaftë ëmbla, por edhe mjalta, ja e paka shumë shijen. Një lukë vaj, dhe ja qesim një lukë vanile. Edhe tani të gjitha këto, edhe qumshten, në fakt, se për pak sa s'harrova me qitë edhe qumshten. Edhe këto të gjitha, i bëj bashk, edhe i bluaj në blender. Tani pak do bëhën të zhurëm, po shumë shpejt bëhën. Se ku qëfejt live, krejt sen dhe mundesh mi po, edhe zhurëmen edhe të gjitha live. S'ka nevoj ma shumë, kjo është gati. Tani e marim një end, pakës më të modhe, e hodhin një lin. Ja këtu. Unë i kam qitur këtë një 130 gram miell, po nëse dikush nuk mundet me matë me gram, atëherë kam vendosur që t'i mbushi gotat e qajit me miell, në mënyrë që së cili paket ma lehtë, sëse ti... Po miell gjithmonë ne mujmë i qitë edhe në basi të bëhet brumi, nëse e shofim se është shumë i hollë, i qesim nuk e kam së shtaja kur farë problemi. Një gotë. Nëse matë një me gram, është 130 gram. Të më thonë në 3 gota e gjysëm. Kjo është gjysëm gota prafërsisht, edhe s'ka ma shumë mirë.
Millin, para se me përdor, është mirë me sit, unë e kom sit millin, nuk është që kom sit. Edhe millit i aqesim një lugë pluhur për pjekje, kësa lugë ju, kjo është lugë vogël, është pluhur për pjekje. Është mirë gjithmonë pluhuri për pjekje, edhe soda bikarbonit të përzihet me millin. Dhe një lukë sode bikarboni. Edhe tani, vetëm e përzijem pakës millin me sode bikarboni. Dhe e qesim e zbrozim përbërjen. E zbrozim përbërjen dhe e bojmë brumin. E përzije mirë në mënyrë që brumit mos jetë kokra. Dhe më thonë në këto kanë shumë pak milë, po ma shumë kanë frute. Unë nëse e shoh që duhet edhe pak e zbron, po mendoj millë, prapë i shtoj millë. Po brumi nuk duhet jetë shumë i hollë, si kurse për pankejka që janë ma të mdoja, po këto janë e kanë formën pak ma të vogël edhe ma të rëmbullakt edhe pak e zma të trasha. Shumë letë marohet brumi. Duket se më duhet edhe një lukë mill për më bo normal, që është mu më duket, kështu që e marrë edhe një lukë mill dhe ja qesë. Ja, lëpëm edhe një lukë mill. Se nuk duhet të jetë shumë i hollë. Kjo është, të më thonë, përbërja e brumit. Ashtë mirë që brumim, basi të maruhet, ashtë mirë që të qëndroj kështu i qejtë për një 10-12 minuta. Po me që në jam live, normalisht nuk duhet presë shumë, po ja filloj me një herë, të më thonë, me pregatitjen e pankejka. Kështu që dheri sa une të nëzëjhet të tigoni, unë e lakton për në të përshoj këtu, edhe me njëherë marim tigonin. Po, normalisht është ma mirë që të përshaj.
këto e lyojmë vetëm me pakës vaj, që mos më ngjit. Normalisht temperatura duhet të jetë mesatare, nuk duhet temperatura të jetë e lartë fort, as e ulët fort. Kështu derisa të nxehet tigani, unë prapë do të diskutoj me juve. Unë shpesh i përgatiti këto receta që i kam si të favorshme për mua dhe për familjarët e mi. Edhe sidomos për mëngjes i pëlqejnë shumë këto pancake-at, se përveç që janë të shëndetshme, janë mjaft të shijshme, kanë shumë domethënë fruta, edhe të mbajnë të ngopura për një kohë të gjatë. Kështu që kur ta shihni këtë video, mos hezitoni. Përgatitni recetën dhe do bindeni se me të vërtetë janë shumë të mira, shumë të shijshme. Edhe mos harroni ata që nuk e kanë bërë subscribe kanalin tim të YouTube-s, ta prekni subscribe me të kuqe apo abonim, ose edhe ta prekni zilën poshtë në mënyrë që sa herë të hy unë live ose të uploadi apo të ngarkoj një recetë të re, ju do e shihni, ju vjen notifikimi apo mesazhi që unë po shkoj live apo e kam ngarkuar një recetë të re. Kështu shkojmë vazhdojmë me recetën. Tani vetëm e qeqajt a është bo. Akoma nuk është në zëj, vetëm edhe 30 sekunda. Tani muj me vazhduhe, vetëm më të një luge, dhe më thonë e qëtë përbomjen këto, edhe shpërndon në mënyrë që të bëhet forma e rombëllakat. Nga në këtë mënyrë. Lëm pakës dhe në momentin kër fillon me qitë këto farë fluskat e arit që kryohen, atëherë të regon se kjo ka fillu mu pjek, por do të jemi të sigurua që këto fluska paracitën në qëto vend, ju vetëm me një om. Ja, si përshirëni, tani në qëtanët kanë fillu. Do të talon edhe pak. Ta shumë pakës. Mirë, ka fillu më pjekë, po temperaturën do jasë briti edhe pakës. Se është pakës e lartë. Do të me këtë sigur që është e qkapër nga tigani, për arsujë se tani është bëshkirë më rëpërruve. Ja? Këta një fillon të frymhet, si shpesheni,
edhe pakës edhe u bë shumë shpejt pahën. Në vërtet jam lejnë, se edhe janë bukra për mi pakështë me sy, po edhe janë shishme. Edhe pakës. Përse shpash është mirë shumë e nëse brumin e që e marun me qëndru për një 10-12 minuta, mës me bas 10-12 minuta, va tërë brumin stabilizohet edhe pankejkat normalisht që bëhen më të mira. Ja, kjo është më thot pankejka, si përshini, te për janë të mira. Gjithmonë është mirë pak vaj, një atik në mënyrë që mos më nxit, kur të që brumin këto. Pra përsisht një luge pakës të qka. One nuk do e maroj krejt brumi, në mënyrë që video të mos gjatë shumë. Do i maroj prapërsisht 3 copa, edhe pjesën tjetër e maroj më vonë. Vetëm po ta dëshi që të fillë live, kështu është ma mirë kur të falësh live, kur të interaksh, për interakcion me shikuesit dhe me përcjellësit. Dhe prapë kur ta kryj këtë live, unë do e lëm video, kush ka nevojë dhe kush dëshiron, mund ta rishiqoj. E na i pytje na i diqka, diresht, shkruni një koment. Po, kur ta shiqoni një video, mos harroni me bo like, mos harroni me bo komente, edhe kritikat pranohen, edhe ata që se kanë bo normalisht subscribe, ose që se kanë prek zilen, diresht mund ta bëjnë subscribe, në mënyrë që të shofin që ta video të imi një, se edhe pa e bo subscribe, mund të shifni, ato janë mëse 100 video, po, pse jo edhe mësë me bo subscribe. Para përsesht në se cëllën anë është mirë që të pjeket rrëth 2 minuta. Që të mbarët edhe nga temperatura, si shpash që është në temperaturë mesatare. Gjithashtu ju nëse dëshironi të bëni komente, mund të bëni komente se qëpar dëshironi të shqip një përgaditjen live, cilën recet ju dëshironi të shqip një live. Unë të gjitha ato i marë parasysh edhe mund të një live. Ja, kështu të ashtë i kjo bëhet, do më thoë frymet, ku të fillon pjekje në anën tjetër. Ja, si ka fillu më frynë këtu tani. Shqoni sa të bukra janë. Është pjekur taman, normal. Edhe një do e baj, edhe u kry. Tjera do i përgjardes ma vanë. Si shpeshejnë, nuk po kam dëshirë që lulja të gjata dhe shonë. Shumë të mira, edhe kjo dhe të piqet, më pastaj do e bëj dekorimin e pancake-up, mu që më pëlqen shumë dekorimi.
Se jeg har tjatat om djura det bor bra eller skien. Eller skien jeg har tjatat mer. Përshetnik, këto farë flusë ka teori, të regonë se kopi është e pikur, për të më dhe pakës. Shumë të buta, shumë të mira. Ja, si e fësi frimen. Ashtu është të kaqshme, atë më dhe një 15 sekunda. Edhe së do marrë ma shumë ku, më njëherë do i dekoroj, edhe jam të kaqshme për një hongër, naturisht. Ja, u kryrë dhe kjo. E, tani, vetëm t'i dekoroj pakës, edhe... Më tërështë kam një qef të pastroj. Su? Që... Më duke në dhe më bukur. Këto do me thonë janë, pankejkat, tej për të mjërë. Si të shtash, është mjërë t'i leni disa minuta, brumë që të poshe, po me gjithat one me njëherë e i servuva, përshka kësi janë live. Edhe tani këto dekorohen me gjërat të ndryshme. One preferoj që këto t'ja qes pakës buter, që ti qes pakës njërët, pakës mjalt, zakonisht e përdori kitë mjalt të manuka, që është shumë e mirë. Pakës mjalt. Edhe mjalt të ne kanë brenda edhe, brumje ka, kështu që ta dekoroj pakës edhe pjatën me mjalt. Tani, do i qes pakës banona, me që këto janë pankejka me banona. Që me të vërtejtë, kur të shijoni, do i shijoni se gjitha shijet veç e veç. Do i qes ora, natërisht orat janë tej për të mira. Kanë ndyrë shumë të mje, si të mësë për ata që kanë kolesterolin e lartë, arat është mirë 4-4 thejtë bëjnë në ditë për të marë. Ta neutralizojnë kolesterolin e keqë, normalisht. Okej, edhe i qesë pakës boronica të kuqe, po që janë të tejëra,
Të terëra. Edhe normalisht i qes edhe blueberry apo aroni apo bërënica tjera, si tani ju thani, si dini që thani, ja. Po këto janë te për të mira, bërënicat dhe këto aroniat janë antioksidant më të fort që egzistojnë, do më thonë që i neutralizojnë qëto fa radikalet e lira që kryojnë gjatë metabolizm, gjatë zbërthimit apo dezintegrimit të ushqimit, kryojnë disa helme në organizmin tonë, edhe ato që ndrojnë një kohë gjatë i dëmtojnë qelizat, shtu që nëse ne përdorim antioksidant, si kurse që janë këto bronicat, apo arnia, atëherë këto radikalet e lira lidhe me bronica edhe largohen nga organizmi. Edhe në fond, shpresoj se ju keni kalu mirë, sot me përgatit në kësaj recetës time. Kjo është receta që unë kam përgatitur. Mos hezitoni përgatit në bani like, share, bani subscribe edhe komentohet nëse ju keni dëshirë do një recet tjetër, apo edhe komentohet në recetën. Kështu vetëm ta provojmë, si duket, edhe e përfunduam. Ja, kështu nërsy ta provojmë. Kështu duket. Te për janë të mira, mos hezitoni, provoni. Ju falenderoj shumë që ishit sot me mua. Shihemi hera të tjera. Miru pafshim.